mbrëmbrëf orës 22:30 minuta një mysafir në një aheng familjar në fshatin Shkosë të Prizrenit është plagosur let nga një fragment i prerjes së armës së zjarrit. Shkruan Prizren Press. I plagosur i ka kërkuar trajtim mjekësor në urgjencën e spitalit rajonal në Prizren. Më pas i dyshuar i këtij rasti është vendosur në polici dhe i ka sqaruar rrethanat e rastit. Me këtë rast është sekuestruar një pistolet me 46 fishek. Hetues policor dhe krim teknikët kanë dalë në vendin e ngjarjes për të kryer hetimin. Dhe një apel tjetër sa u përket njerëzve që organizojnë ahengje të ndryshme familjare, që të përmbohen nga përdorimi i armëve të zjarrit, sepse siç po e shihet, ekziston rreziku permanent. Dje kemi pasur një plagosje një musafiri në një aheng familjar në fshatin Shkozë, andaj ajo është fat që ai ka kaluar vetëm me një plagosje, sepse në raste të tilla ne dimë që njeriu mund ta humbë letën fare let. Dhe kurse si nuk kemi qejf që gëzimet shndrohen tragjedi. Drejtoria rajonale e policisë në Prizren apelon tek qytetarët që të tregojnë vetë përmbajtjen në përdorimin e armëve në ahengje familjare. Në të kundërtën, do të përballen me pasojat që i parasheh ligji.